Forcat politike shqiptare edhe këtë herë nuk e respektuan kodin zgjedhor. Ato nisën fushatën zgjedhore shumë ditë përpara, duke shfrytzuar në minutazhe të stërgjata valët e medias për propagandën e tyre elektorale. Sipas kodit zgjedhor, fushata zyrtare është 30 ditë. Kjo është edhe periudha që detyron mediat për të pasqyruar në edicionet informative, sipas minutazhit të përcaktuar, aktivitetin e tyre elektoral. Ndërsa forcat politike dhe kandidatet e tyre shfrytzojnë më shumë ditë fushate jo zyrtare, duke përfituar kështu edhe nga mungesa e detyrimit ligjor për të deklaruar burimet e financimit të aktiviteteve të tyre. Sipas kodit zgjedhor, edhe këtë detyrim për transparencë e kanë vetëm për 30 ditët zyrtare të fushatës deri në ditën e zgjedhjeve. Kjo mbetet një çështje e partive dhe institucioneve, dhe nëse forcave politike nuk do të kishte ardhur për shtat, do të kishin rënë sërish dakord për ta ndryshuar kodin zgjedhor. Këtë ligj që ato vetë kanë shkruar, ABC News do ta respektojë duke pasqyruar aktivitetet e fushatës zgjedhore vetëm për 30 ditët para datës së zgjedhjeve, kur dhe televizionet monitorohen zyrtarisht nga bordi i medias që ngre Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Për 30 ditë fushatë është detyrimi ligjor i medias edhe ndaj qytetarëve, të cilët partitë deri atëherë mund t'i takojnë për t'ua dëgjuar hallet edhe pa pasur kamera pas shpine. Kështu, pavarësisht takimeve që kanë zhvilluar dhe zhvillojnë Partia Socialiste, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, ABC News dhe televizionet e tjera informative do të vendosin se si do të pasqyrojnë aktivitetet elektorale deri më 22 maj, kur fushata zgjedhore nisë zyrtarisht.